Ndërko që festa e ndrimit të viteve po afron, në Durrës një fluks i madh pasagjerësh është regjistruar në 12 orët e fundit. 6 tragete të linjës së barit janë ankoruar në portin e Durrësit, me rreth 400.000 pasagjerë, ditën e krishtlindjes. Ndonse numri i udhëtarëve është i lartë, nuk janë verifikuar rrethe gjata të përpunimit të dokumentave, ndërko që janë shtuar sportelet në port. Te shtëpia, bashkë me familje. Po, na, ma shumë këti vitin e ri e presëm edhe gjirin familjarë. Kena pas qef me më njësë me të mamë më etin së ka shokë tjerë, po puna s'na kalonë. Edhe kurse besoj se i gjojmë mirë edhe festojmë mirë, së ku gjithë tjerë. Ku do i festojnë? Me familjen, në Kosovë, Kosovarë, shtu që shpresoj që ku mi kalu mirë. Si pas të dhënave nga autoriteti portual, 24 orët e ardhshme, pritet që të arrijë piku numri shqiptarve që kthehen për të festuar ndërimin e viteve.